Këngëtari i njohur kosovar Meda ka prekur thellë zemrat e publikut me këngën e tij më të dhimbshme kushtuar nënës që nuk jeton më. Kjo nuk është thjesht një këngë, është një rrëfim shpirtëror, një lutje e kthyer në muzikë dhe një dhimbje që shumë njerëz e ndjejnë, por pak arrin ta shprehin kaq fuqishëm. Në vargjet e këngës, Meda përmend fjalë që godasin drejt për drejt në zemër, duke sjellë mallin, boshllokun dhe dashurinë e pakushtëzuar për nënën. Je emri më i bukur në lutjet e mia. Sa e zbrazët pa ty, duket oj nën shtëpia. Këto vargje kanë prekur mira dëgjues, sidomos ata që e kanë përjetuar humbjen më të madhe në jetë, humbjen e nënës. Në komentet e publikut, shumë prej tyre shprehen se kënga i ka bërë të qajnë, të rikthehen kujtimeve dhe të ndjejnë një lidhje të fortë emocionale me tekstin. Një këngë që nuk dëgjohet, por ndjehet. Meda, i njohur për zërin e tij karakteristik dhe interpretimet plot shpirt, këtë herë ka ardhur më ndryshe se kurrë. Pa teprime, pa fjalë boshe, vetëm ndjenje e pastër. Kënga është bërë një homazh për nënën, por edhe për çdo nën që jeton përgjithmonë në zemrat e fëmijëve të saj. Reagimi i publikut. Fansat e kanë cilësuar këtë këngë si një nga më të dhimbshmet dhe më të sinqertat në karrierën e tij. Shumë e quajnë këngë që shëron duke dhembur. Me këtë projekt, Meda dëshmon edhe një herë se muzika e vërtet lind nga dhimbja, dashuria dhe kujtimet që nuk vdesin kurrë.